ایمان کجا شد شدیلا؟ نسلامین تون کجا شد شدیلا؟ فین تون کجا شد شدیلا؟ اشتو کرکارد جبریل علیه السلام نفرمان انیریت ملکو نفرمان انیریت پیامبر علیه السلام اده کاپرمن محمد علیه السلام اده پر اسلامن اده پر ایمانن اده پر احسانن کرگاپیت محمد علیه السلام سچکاشت ایمانه edhe njerëzit veç kanë shiku pejgamberin sallallahu alejhi wasallam ka përmend 6 shtylla, 6 kushte. Ka thonë me besu Allahun e madhërisëm, e kjo besimi në Allahun e madhërisëm nën kupton çdo gjë. Nën kupton përmirësimin, raportin ton me Zotin ton, njësimin ose tauhidin, njëshmërinë e Allahut të madhërisëm. Pastaj nën kupton edhe ato të cilat e prishin njëshmërinë. Nën kupton edhe shirkun që duhet me njoft robi edhe këto, pastaj duhet me njoft edhe kufrin, në mënyrë që kur i njofim Zotin e madhërishëm, e plotësojmë të uhidin, edhe e kuptojmë se çka na e prish të uhidin, atëherë përkujdesemi për me rujt atë të uhid. Pastaj e dyta është besimin me laqet. Pastaj e treta, besimin në librat e Allahut të madhërishëm, pastaj e katërta besimin në pejgambert Allahu xhallashanu, pastaj e pesta besimin në ditën e gjykimit, edhe gjashta është besimi në caktimin e Allahut të madhërishëm. Çdo gjë që na ndodh neve, Allahu i madhërishëm e ka paracaktuar qysh në ezel. Qysh thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, Allahu i madhërishëm thot 50,000 vjet para se mi kriju tokën edhe qiejt, thot i ka kriju krejt shpirtrat për menjë herë. Edhe atëherë Allahu xhallashanu e ka shkruar kur kena me lindë dhe kur kemi me vdekë dhe e ka ditë Allah Gjellëshanu edhe pse në lënë totalisht të lirë se qëfar kemi me vepru dhe qëka do të nëndonë neve. Prandaj, nëse e kuptojmë, nëse e besojmë kësisoje, atër e kemi qëllu punën e imanit. Nuk guxon muslimani nga ignoranca ose nga gjelozia ose nga fanatizmi me bo dallim në mesin e pejgamberve të zëmë. E plëcon imanin e ti në aspekt me Allahun, e plëcon imanin e ti në aspekt me melachet, po kur vjen puna të librat ose kur vjen puna të pejgamberit, vjen në shprejnë do shta gjelozia, fanatizmi ti dhe mund të thotë gjithë pejgamberit i besoj, por nuk e besoj Injilin sepse ka zbrit Isa a.s. Mund të kjetë kësi fanatik. Ose nuk e besoj të azën Tevratën si ka zbrit Musa a.s. Ose nuk e ka për këtë qështje, por e besojnë jahuditët dhe krishterët. Kjo e dyta. Ose për shembull gjithë i besoj nuk e besoj Jezusin, Isën alayhis salam. Nuk e besoj Mojsiun, nuk e besoj Musën alayhis salam. Prandaj pa i besu të gjithë pejgambert, pa i besu të gjitha librat, nuk pranohet imani i asnjë personi. As nuk mund të quhet musliman. Ati i bëhet i tërhiqet vërejtja, i bëhet një këshill, i thuhet se nuk është në rregull kjo, por megjithatë nuk pranohet imani i tij edhe nuk plotësohet domethënë besimi i tij. Prandaj tek masi ti beson gjithë pejgamber, tek pasi ti beson edhe gjitha shpallet e Allahut të madhëshëm, atëherë mund të quhet besimtar musliman.